Kur njerëzit patën mall për një zë hynor, kur zemrat kërkonin oksigen për të mbajtur ritmin e jetës, kur mendjet kërkonin dritë për të ndritur, lindet ti. Kur njerëzit patën dëshirë të hapishin velat në ditën e paqes e shpëtimit, kur njerëzit patën nevoj të kuptonin se madhështia i përket vetëm Zotit, kur lulet kërkonin ujë dhe ajër për të çelur, lindet ti. Kur bota e zhytur në kaos dhe ignorancë, kur njerëzimi priste nga Allahu dritën e shpëtimit, kur jeta s'kishte më kuptim, linde ti. Kur njerëzit patën mall për një zë hynor, kur zemrat kërkonin oksigen për të mbajtur ritmin e jetës, kur mendjet kërkonin dritë për të ndritur, linde ti. Kur njerëzit patën dëshirë të hapishin velat në ditën e paqes e shpëtimit, kur njerëzit patën nevoj të kuptonin se madhështia i përket vetëm Zotit, kur lulet kërkonin ujë dhe ajër për të çelur, linde ti. Kur bota e zhytur në kaos dhe ignorancë, kur njerëzimi priste nga Allahu dritën e shpëtimit, kur jeta s'kishte më kuptim, linde ti.